Ja çfarë tregojnë për shëndetin këto shenja në buzë? Çdo pjesë e trupit tonë ka një rëndësi të veçantë dhe është një tregues i veçantë për shëndetin e secilit. Buzët janë një ndër pjesët e trupit të cilat kanë më se 1 milion nerva dhe janë shumë të ndjeshme dhe gjithashtu kanë nevojë të veçantë kujdesi. Ne shpesh mendojmë për buzët tona vetëm përsa i përket bukurisë. Ato janë një tipar kryesor dhe ne i përdorim buzët tona për të puthur, për të ngrënë dhe natyrisht për të folur. Por buzët mund të zbulojnë gjithashtu probleme themelore të shëndetit nga një sëmundje mëlçisë deri tek herpes. Ekspertja Harry Simran thotë se buzët janë dera e punës së brendshme të organizmit tonë. Ajo pohon se buza e sipërme përfaqëson zemrën, mushkërit, mëlçinë, stomakun dhe tiroiden. Ndërsa buza e poshtme mund të pasqyroj probleme që mund të keni në zorë. Por si mund t'i dalloni këto shenja? Këtu janë simptomat e buzëve që Harry thotë se duhet t'i keni në vëzhgim. Rrudha në buzën e sipërme. Tensioni fizik dhe i mendor mund të shkaktojnë rrudha, siç mund të shkaktojë edhe pirja e duhanit. Nëse jeni të shqetësuar për diçka, shqetësimi gjithashtu mund të shkaktojë rrudhat e buzës së sipërme. Liza ka thënë se higjiena e dhëmbëve gjithashtu luan një rol të madh në shëndetin e buzëve. Buzët e thata të shoqëruara nga një gojë e thatë te personat mbi 70 vjeç mund të çojnë në pneumoni, shton ajo. Buzë të çara dhe të thata. Një gojë e thatë është zakonisht një shenjë që jeni dehidratuar dhe kjo është diçka që mund të bëhet e dukshme në buzët tuaja. Buzët mund të bëhen të thata dhe të çajën kur nuk keni ujë të mjaftueshëm në trup. Harry thotë se duhet të shmangni lëpirjet e buzëve, pasi kjo mund t'i bëjë ato edhe më keq. Ajo shton se nëse buzët tuaja kruhen ndërsa janë të çara, atëherë mund të keni një alergji. Ethet mund të shfaqen gjatë muajve të dimrit dhe zakonisht çrojnë vetë ose me kremra. Sidoqoftë, ato gjithashtu mund të jenë rezultati herpesit. Nëse keni ethet, zakonisht do të ndjeni një ndjesi shpimi gjilpërash para se të dalin në sipërfaqe. Mjekët mund të përshkruajnë ilaçe, por duhet të përpiqeni të shmangni qëndrimin e gjatë në diell, pasi kjo do të irritojë dhimbjet. Çarje në skaje është shumë e lehtë të lëpini buzët për t'u dhënë atyre lagështi, por nëse bëni atë shpesh, mund të shkaktojë infeksione. Nëse jargosni në gjumë ose mbani një mbajtës për dhëmbët, atëherë bakteret mund të grumbullojnë rreth gojës dhe të shkaktojnë infeksion. Ëndje, zakonisht keni një buzë të fryrë nëse keni pasur presion në atë pjesë, por buzët e fryrat e të ëndra mund të jenë gjithashtu një shenjë një reaksioni alergjik. Nëse buzët tuaja e bëjnë të fryra ose të ëndra pasi keni aplikuar buzëkuqin tuaj të preferuar, atëherë mund të jeni alergjik ose i ndjeshëm prej disa përbërësve. Sidoqoftë, nëse buzët e ëndra shoqërohen me një kruajtje të fytit, atëherë mund të jetë diçka që ju e keni ngrënë ose keni pasur kontakt me diçka ndaj të cilit jeni alergjik. Njollat, shumë tuampirës shpesh kanë buzë të njollosura. Por nëse buzët tuaja kanë ndryshuar ngjyrën, atëherë mund të keni probleme të rënda në mëlçi. Buzët e kaltra mund të tregojnë mungesë të oksigjenit në trup dhe shenjë ngjashme mund të shihet në gishtat e këmbëve dhe dorës. Nëse buzët tuaja kanë kaluar një hije më të hapur dhe duken të zbeta, atëherë mund të keni anemi, mungesë në vitamina ose sheqer të ulët në gjak. Një test i thjeshtë gjaku i kryer nga mjeku juaj do të përcaktojë se nga çfarë mungesie vuani dhe ata do të jenë në gjendje të këshillojnë ilaçet për të ndihmuar.